Mbrëma të nderuar zonja dhe zotrinj, jemi në emisionin Dyra, që vjen çdo të hënë në orën 21 të mbrëmjes në Radio Televizionin Adrianet. Ashtu siç kemi sjellë edhe herë të tjera figura të shquara në këtë studio, edhe mbrëmjen e sotme kam kënaqësinë dhe nderin të bashkëbisedoj me dy zotri, me dy personalitete, me dy figura të shquara që i kanë kushtuar të gjithë jetën e tyre teatrit, artit dhe kulturës në qytetin e Durrësit. Dhe jo pa qëllim në fakt sepse pikërisht në 11 janar përkujtohet edhe 61 vjetori i themelimit të teatrit të Durrësit Aleksandër Mojsiu. Mi mbrëma zoti Lutfi Hoxha, aktori mirë njohur i skenës të teatrit dhe të filmit shqiptar, po kështu mjeshtër i madh, një çmim ky që ju nderon jo pak apo jo. Ne si t'ju kemi në studio. Gjithashtu kemi të ftuar në studion ton zotin Haxhi Rama, ai është regjizori i shquar, libretisti po ashtu i teatrit të Durrësit, një figurë e nderuar e artit dhe kulturës për qytetin bregdetar. Kënaqësi t'ju kemi në studio zoti Rama. Kënaqësi edhe unë që jam pjesëtar i këtij emisioni. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Pra siç e themi, jemi në kuadër të 61 vjetorit të themelimit të teatrit të Durrësit. Si e mban mend zoti Lutfi Hoxha krimin e këtij teatri? Shumë jena mund të harrohen. Vitet bëjnë detyrën. Kjo data nuk mund të harroj, bile e kujtoj me shumë emocion. 11 janari për ne është një ngjarje shumë e madhe, jo vetëm për trupën amatore që ishim ne, po ishte një ngjarje edhe për qytetin. Ishte një ngjarje shumë e madhe. Krimit Teatrit të Durrësit që e rezultat i një punës cilësore, pasionante të aktorëve themelues të atij teatri. Mas 3-4 olimpiadash amatore që lunin aktor personalitete më vonë u bën të teatrit shqiptar, në teatrin amator do të kujtoj me plot gojen Suleman Pitarkën, Lazer Vlashin, Thekla Pemën, pastaj vinë këto që njifen Laz Muratin, po mendova të vej Nikolinin, Lazin, Vangjelin, Pipin, Verën, Ferial me Qulin, dhe të vej nga Galanqin. Urdo? Galanqin. Margarita Galani. Po, Galani. Personalitete, Semija Ishmi, me shumë vlera, kjo trup, 3 vjetë si ra fitoj çmimin e parë të olimpiadave që organizoheshin atëherë. Edhe u mendu, këto bën një lojë të përkryer, i takon e meritojnë të bën teatri i Durrësit profesionist. Këtu nis jeta profesioniste e teatrit qytetit tonë, që me vite krijoi emën në Republikë. Po. Nxitoj të them që shumë shpejt u evidentuan vlera brillante të aktorëve që ishin jo vetëm kurore e trupës tonë, si Nikolin Gjoja, Vanjel Heba, Piper Umi, Vera Umi, Lazer Murati ka vlera shumë të mëdha, kur bëm profesionist. Teodor Rupi, të thanas. Teodor Rupi, një minjerë si aktor, i vërtet i dramës që u lujt në Durrës. Sa që unë zitoj të thëmë shpejt, që jo vetëm në Durrës, po ku do që shkonim në me për qfaqe, trupa e teatrit Durrësit kishe një frekuentim të jashtëzakonshëm. Një popularitet shumë shpejt u hap. U hap me plot merit. Jo, se nuk kanë ku të shkojë njerëzit. Se për mendimin tim, kjo kohë që është të shti ka shumë dritare, ka shumë vende ku mund të divertohesh, ku mund marrësh kalosh një pjesë të kohës. Një kohën të marrësh mesajët të bukura, dhe mesajët që i jep skena. Se për mu, skena është një tribun që i jep mesajët
si të bësh mirë ose si mos bësh keq me personazhet që ka një dramë ose një komedi. Edhe ti tu e pa, thua, oh, po të bi unë në pozicionin e këti personazhit, në këto situata, ja, unë nuk do veprojnja kështu. Është edhe një mësim. Po, e mirë si model të mirë, apo të keqë? Po, sigur, teatri, teatri është tribuna e mendimit, do thosha unë. Po, aty shumë ballafaqohet me jetën e vet, ballafaqon jetën e vet, problemet e ditë për ditë i gjen aty, po të marrën e të servirur nga autor, nga njerëz të shquar, të mençur domosdoshmë. Pasqyr, duke filluar nga Shakespeare e gjithë me radhë, për ne është e vlerë. Pasqyr e jetës reale, edhe këtu ka është e vërtetuar me kjo, është që në kohë të lashta teatri ka qenë nevojë për të pa jo me kalukon, për të mësuar diçka. Ka dhe vlera morale, do në i thonë, të pa tjetër sëshme. Mesajit jep teatri është edukative, jo thjesht. A temi gjëtë vogël, se me që e marën shumë abet. Mu më është bërë shumë qefi, kur 1000 vjeçare në kaluar, 20 figurat më të shquara të gjithë kësaj kohë periodës 1000 vjeçare, për shkrimtar, shkrimtari më i mirë 1000 vjetëve, është zgjedhur Shakespeare. Shakespeare është dramaturg. Pra nuk është marrë as Hugoi, as po them mund Tolstoi, as që janë zhandër të tjera letërsisë. Po zgjedhur Shakespeare, për mendimin tim, kjo e vlerëson shumë teatrin, e ngren shumë lart teatrin. Edhe në këtë që thatë ju, Lutfi, që nuk është vetëm gëzim i aktorëve, i trupës profesionistë, ngritë një teatri. Teatri përbën një nga ikonët ati që quhet qytet. Qytetëri. Kur thuhet që është qytet, do të mendosh që ka një teatr, ka një band, thotë Nikolini, edhe një skuadër futbolli. Foi Konica ka thënë që edhe kanalet e ujnave e kanalizimet përbën qytetin. Pa. Këto do më janë teatri është ikona i qytetit, ai që përbën qytetin. Nuk mund të quhet qytet, po s'pa teatr. Kështu që në këtë drejtim, ajo të bërdhi një qyteti me teatr profesionist është një nderë, një respekt që i bëhet gjithë qytetit, jo vetëm trupës profesioniste. Sigurisht, është një ngjarje për gjithë qytetin. Në 12 prill të vitit 1953 vjen në skenë edhe shfaqja e parë, komedia e parë Vajza nga fshati. E mbani mend atë shfaqje e cila është dhënë 44 herë dhe është ndjekur nga 19628 shikues? Ajo mbahet mend shumë mirë. Po, unë kam një pengë, jo personal, se pytja po të ishe keni pengë për lojën të atë. Unë për para kësaj, pengë tim personal, kam një pengë për arshivën e teatrit. Unë dua të them këtu për lojën virtuose të këture aktorve të parë të teatrit Durrësit, Nikolin Gjoja, e të tjerë, po metem vetëm me thënje, dokumenti s'ka. Sa mirë Teatri Shkodrës e ka arshivën, sa mirë Teatri Korçës, do të flasë për një aktor të tjerë, e thëtë shikoje. Mund të gjesh të tësisht. Kjo vepër, për shumë Nikolini është i pa përsëritshëm me martesën, nuk eksiston. Është një personazh që kudo të shkonte trupa jon, ose Nikolini, si individ, të lunde, dhe ishte i paharuar. Vetëm di me thënë këte, ne kena shku me martesën, është një çfaqe rekord, 280 herë është dhënë me një popullat, ka i këtë vogël, sa kishim ne. Si kjo çfaqe ka dhe çfaqe e Gjigjit. Gjigji është një jo gjakuri, se është pak ti thush gjakuri, një mendje e re në teatrin. Frymëzues, le të themi. Frymëzues, krijues. Gjigjit, unë jam gëzu, shumë që ka ardhur Gjigji edhe Gjigji u shpalos shumë bukur, shumë shpejt, një fishek zjarr, shumë ngjyrash. Të gjithë gjyrat fyqëzjarë i ka, Gjigji e ka, ka shkryt e ka vu dram, ka shkryt e ka vu komedin që Kartela Verdh është maja mas martesës Gogolit të shkryt me mjeshtri, po tregus është
saka një spektatori. Po kështu, është edhe kartela e verdhë, e shkrujtën nga Haxhi Rama. Pa. Edhe me regjit të atit. Për shumë, Gjigi i dha një impuls, një shkëndi shumë të madhe, që nuk të meti shkëndi, po në ndezit të tjerëve. Unë që shumë i lumëtër që kisha një lidhje me Gjigjin, unë bashkë me Vajelin e kishim shumë më prangë, jo nga të tjerët. Po ne në vitën bie që edhe Gjigji me kishte ne më përpara nga të tjerët. Bashkëm gjelos për Gjigjin. Në lidhje me këtë rolin Nikolinit, më kujtoj një episod vetë Nikolini më ka tregu. Nikolini dhe Sistot Luti, kjo martesa është lujtë shumë herë dhe roli Nikolini dhe Podgoriseni për mendimin tim, është ai roli i cili është përthuqë në gjithë rolet e Nikolin Gjojës. Këtë gjithë rolet e tjera Nikolin Gjojës do gjesh nga i qikë Podgorisen. Është kështu domthonë, pa diskutim. E ka shfaqur një herë në Vlorë, këtë, kur ishin shfaqje, dhe atëherë ishte ato anijet sovjetike, që ishin ato sovjetike që punonin në Vlorë. Një oficer sovjetik kishte ardhur në teatrin në Vlorë dhe kishte parë këtë Podgorisenin. Vite më vonë, shumë vite më vonë, Nikolini bashkë me Vangjelin shkon për gjeru disa skena nga filmi Fortuna në Bashkimin Sovjetik. Dhe kur kanë arritur, nuk e di, duket se në Odesë, ku ulën pinë një kafe në këtë, një nga të oficerët që kështë pa në Vlorët, kur e ka pa atje në Odesë që po pitin një gërinë një kafe, duke bërti, po të gërinë, e mandë dhe mena i që nga e kogje që pa atje. Ka që fanë shumë, ka që mbresa kështë e lënë ajo figura e po të gërinësenit, atit rusit, nuk e disë kështë ishë rusit. Po e tërgote i vazhdimisht një gërinë këtë si një njare dhe veçantë. A që tha luti që ku dorë që mund shkote po të gërinëseni një gërinit, ishte një mrekulli. Zotë Lutfi, ju keni pothuajse një jetë, se tashmë jemi një afro të 80-ave dhe ju urojmë të bëheni sa ju do zemra juaj, shumë vite të lumtura ju urojmë. A çfarë mund të veçoni nga ato role që ju i keni dhënë teatrit, le të themi, të Durrësit, me që jemi mbledhur për të sot? Vështirë është. Kam ju të pyetën aktorët edhe kanë thënë, unë nuk pa e them këte, unë pa them që ka thënë tjerët, që janë krijesat të një, do më dhënë, të mijat. Po, unë nuk do të them të gjitha i du. Unë do të du ato që kanë shku më te përke spektatori, do më dhënë që i kam bështeta spektatorin. Unë ka pas një, nuk pa themi, Gjigji mund ta emërtoj më mirë, ka pas një të dhanë. Pa. Natyrore për e zemë. Në një moshë shumë të re, këm lujtë edhe babën e Nikolinit, ose babën e këtit, ose të nesëme, ose të këm lujtë edhe herojnë e saj dhepre, ose pa e rrumëlla këmë që dashnorin, se ashtu. Këm pas këtë të lujtë në një herë. Njëherë një përvjetor të teatrit, në duke të ka qenë përvjetorit me që kujtoj i 30 i teatrit, unë kam majtë një fjallë të rasit, si që na caktuashim në mëngjë të tyra, dhe kam folë për këto krimet e aktorëve. Për Lutfi Hoxhën, në teatr kam thënë, në qëse do të kishte një aktor që do të shquhej për numrin e figurave, darmin e figurave, darmin, diferencën e madhe të figurës nga një figurë nga tjetër, këtë do të ishte pa tjetër aktori një mi fityrave, do të ishte Lutfi Hoxhën. Lutfi Hoxhën edhe është shumë e vërtet kjo që një moshë shumë të re, ka lujt pleqë. Po unë i kujtoj për shumë një Gjeloshin nga Votra Huj, i kujtoj Sokratin nga ajo Bileta Lotaris, ka pas rolet të thotë dëshnorve kë Gencin, kjo njerës mbi shkëm, plot rolet të tjera që se kujtoj do të shi, po karakteristika e veçante Lutfi Hoxhës nëshë nga gjithë aktorët të tjera. Aktorët të tjera kanë karakteristikat e veta, për shumë, ajo brio, ajo Nikolin Gjojës, apo Gudion, ajo potenca e Teodor Rupit, apo eleganca, finesa e Vangjel Hebës, fuqia, madhështia e Pipurumit. Luti kishte këte karakteristikë për mendimin tim. Aktori i një mi fityrave, që në botë është qytë këj Antoni Quinn, dhe këtë epitet. Tek ne, në teatrin tonë, këj aktor, këtë punë ka bërë Lutfi Hoxha kene. Pasi janë 16 vite në skenë, fakt 95 roli i keni pasur në teatr, 18 në kinematografi më zga boj, janë shumë, apo jo? Mirë, unë ndje mirë edhe kur aktivizohem, se unë kam kohë që kam dalë në pension, po ka një fjallë të urtë, që thotë, jo, që ke bënë, ose që do bësh,
Unë smajt merë kërë kam dalë në pension, po kam dhe mirë fizikisht edhe aktivizu. Ndihem shumë mirë, programohem, koncentroj kohën, e kontrolloj veten, edhe pa. Me moshën që jam, për dy arsye u aktivizova këtë rallë ke Shakespeare-i. Një, që nuk e kishe luajtur teatri i jonë Shakespeare-in, rrjedhimisht edhe unë nuk isha pjesëtar i asaj trume. Më bëni ftesën, u futa, u ndjeva shumë mirë, për punosh me tri harron edhe kush je. Mashën ta. Përkosisht. Përkosisht. Kështu që jam aktivizu. Kur më kanë thanë edhe në film jam aktivizu. Ka ndonjë diferencim të dëshirave tuaj përsa i përket roleve? Janë më të dashur për ju role dramatike apo komike? A mund t'i veçoni dot? Apo nuk ka ndonjë rëndësim të madhe? E jo, unë preja të vështirë, të direktet, nuk mund të flasë, unë përvedhe. Ne, Luti, jo, për mu hynë ke kjo do më dhe që Luti ka lujtë me tjetin nivel për mendimin tim të dyja planet, por prapë, edhe prapë për mendimin tim, më shumë për mu, ka shkëllqyrë në rolet komika do më dhe. Po ka shumë një gjelosh të famshëm, një plak që vite në shpina në ti djalit që ishe martu me një gosë që duhet martohet, e kam pas një monolog shumë të bukur, e zemra i nanës që të regon, e maj men shumë bukur, kjo ka pas lujt shumë bukur, Luti. Ka lujt shumë bukur, përse Sokratin, Klematon, ke biletet notaris, një burë kur natës që e len atë biletet nga jetë bikuj tjetër, thot që mësukë këtimja, që të mësë vizhin të kërkonin atë tjetër, tjetër gjë fare. Ka lujt një gëndës, një djallë qapkan që dëshërohet me një vajzë të ty të ekipit të gjeologve. Mendimi është që Luti ka luajtur shumë mirë të dyja planet, por më duket sikur një komedi ka qenë më mirë. Po. Për të rikthyer sërish bisedës më pas me ju, zoti Lutfi. Ndërkohë, zoti Haxhi, ju çmund të veçoni nga veprat që keni sjellë në skenë në teatrin e Durrësit, nga shfaqjet që keni realizuar? Si regjisor. Janë 61 vjet, janë shumë, po me që jemi këtë teatri, unë do të përqendrohesh ato me kjo. I bje afërsisht ne kemi pas vënë nga 4 premiera në vit, ose ka pas vënë teatri, nga 4 premiera në vit. Me 61 vjet i bjen nga 250 premiera, në 250 premiera, mos kënë qenë 250, duhet kënë qenë 220, 200, janë shumë premiera, shumë realizime, shumë figura, shumë pjestarë. Bile njëherë Nikolini thote e kështë bëjnë logarime letër sësi, po kur ishte Nikolini gjallë, dhe më thënë atëherë, në teatrë kanë hyrë e kanë darë rrëth 600 veta, thote Nikolini atëherë. Po shtojt është edhe periullën tjetër mas lërgimit Nikolini nga teatrën, kështu që në teatrë mund të kënë hyrë dhe më kënë darë rrëth 1000 veta, gjatë këtyne 60 vetëve. Janë 200 premjera, janë shumë teknikë, janë shumë... është një historie e plotë, do më thënë, për mendimin të që... E kam mendimin që duke dashë me folë për teatrin. Unë kujtoj për shumë një gjë tjetër që në teatrin tonë janë aktivizu dhe kanë vënë qëfaj që pëthuj se gjithë regjizorët e shquar të Shqipërisë. Duke fillu nga Sokrat Mio, kështë studiu në Francë, Pandis Tilo, që vite nga kështë studiu në Romani, e Sato Këtrova, këtë njës pa i Vogli, Mjallaj Kluarasi, Kserafim Fanku, Kadri Piro, pasaj ato... Edhe Agjerama. Edhe Agjerama, po... Jo, do të them këto figurat e shurat të me gjithmen të teatrit të Shqipërisë, sepse kjo vite me gjithmen nga kjo fakti që teatri onë ishë një teatrë shumë i përqyshëm, shumë i prenushëm, dhe ato vishin me qefë, dhe me qefë i prisnim. Këtë njës pa i Vogli, unë majmen, kemi bënë një punt, jashtë zakonisht bukur, për mu ka qenë një periull që më duke të si kur filova shkollën nga e para, se edhe kishë një sistem të ri, kishë një mënyrë të veçantë të punumit, ato anë teknologikë të një pa hytëm në hëllësira, një gjë shumë e bukur, po kështu Mjallaj Kluarasi, po kështu Sato Këtrova, Pandis Tilo, gjithë kishin ato silu në mërë dhe vetë, dhe gjithë kanë ardhë me punu me qef me teatrin tonë. Aqë më mirë dhe tani, këto djemët dhe këto vajzat e reja që kanë ardhër, për mendimin tim, kanë një dy element shumë të rëndësishëm për punën në teatrë. Kanë talentin, që është të mëzdojshë, ma i njëshë i famshë, kanë dhe ambicjen. Më duke që janë shumë ambicios dhe punojnë me shumë zelë. Këto nuk
por këtë trup, këto janë, e kanë bërë këtë trup të këtë jetën të vazhdojë normalisht për mendimin tim jetën e teatrit në një kohë kur jo shumë teatrat të tjera nuk e kanë këtë për mendimin tim shkërcim. Pa hek në teatrin popullor në gjë ose s'do të hyjnë ise atyre. Po këto djemë, këto vajza të reja që kanë ardhur, me gjithmonë po e majnë. Kanë një fat tjetër të mirë prap veçantë, aty bëhen gati një katër aktor regjisor, e secili në mënyrën e vet pa i prish punë njëri tjetër, natyrisht ato kanë nga një ambicje të vetën. Po them ai Çuli është shumë regjisor i mirë. Kjo Driada gjithashtu Gosere, Andja Gjunda, Gjunga, vuri një posa vuri një premier që shkoi shumë mirë me shumë sukses. Ajo Antoneta, si e ka ajo, Gosere, edhe ajo shumë kanë bërë shfaqje shumë të bukura. Pra me një fjalë ato po e mbajnë gjallë jetën e këtij teatri domthonë edhe tani. Edhe në ditët e sotme, mbas 61 vjetësh, relativisht shumë gjatë, le të themi. Zoti Lutfi, ka qenë një periudhë ulësimi, le të themi, dhe suksesi për teatrin në vitet e hershme në qytetin e Durrësit, ndërkohë që shumë shfaqje janë dhënë jo vetëm në këtë teatr, por edhe në teatre të tjera të ngjashme në Shqipëri dhe jashtë, ndërkohë që janë fituar dhe çmime apo jo. Keni ndonjë kujtim të veçantë që u lidhin pikë me këto periuda, me fitimin e disa çmimeve apo diçka tjetër? Nuk e kujtoj mirë, po më kujtohet njerëz mishka, tjetër të më plësoj gjizhi. Një çmim i tretë që është marrë një festival, do të këtë qenë këtë 62-shi, 63-shi, kam qenë shkollat herë unë, për herë dhe Durrësi ka qenë, ka marrë pjesë me këte Mullirin e Kozbardhit, biletë lotaris edhe një pjesë kineze. Me pjesën kineze ne kemi marrë çmimin me tretë. E maj menë si të shti. Ndërkohë që figurat të tjera të teatrit e versuar. Të tjera të kanë marrë, po, pa diskutim. Ka marrë Nikolini çmim, Luti ka marrë diplom, Vangjeli si regjizor, kujtim së pa i vogli me qfaqe në tonë, ka marrë Pullum Deqolli në një qfaqe tjetër. Kanë marrë çmime, herë ma sere, do më thënë, kështu, të ndryshme. Në lidhje me trupën e atërshme, Zoti Haxhi, duke qenë se ju jeni marrë si me libretin, ashtu edhe me regjin, le themi, a kanë pasur ato shkëlqimin, suksesin tek publiku, atë impaktin e mirë, sepse besoj që të gjithë aktorët e atyre viteve nuk janë të panjohur për publiku në gjërë, apo jo? Është e vërtet. Është ajo që tha Lutfio, do mund të trupa e Durrësit kishte një simpati të veçantë, se për fat nuk e di se si ku është kjo, nuk di ti dhe emrin, por pothuaj se çdo teatr shqiptar, të paktën ato pesë të parë dhe më mend shumë mirë, domethënë duke fillu Tirana atje. Durrësi kishte atë specifikën e vet, kishte spektatorin e vet. Ne më mend me këtë njerëz mishkam, kemi qenë një herë në Korçë, ishte temperatura nuk e di se sa në ndër. Ne kemi dhënë 13 shfaqje rradhës, bora si bora, kemi mërit të kujtohet edhe vet. 13 net me radhë shfaqje njerëz mishkam. Ajo ishte, do më thënë, simpatia aty në Kroqarve për shfaqet tona. Po kështu, janë dhënë shumë shfaqe me këto, me prefekti, ma shfaqe shumë, biletë lotaris, këto kishin vërë një bas që do të bënin ajtë shfaqe, sa të arrinin vlerën e biletës lotaris, i fitoj që ishte 300 sa mi lekat herë, një shifër e madhe, që kanë bë, edhe shfaqe tjera, do më thënë, edhe kjo tjetra që thash, aktorët edhe teatrit tonë, një pjesë e mire e tyne, do më thënë, janë aktivizu edhe në film. Zakonisht filmi, ato të filmit, nuk ishin budale, do më thënë, ishin merë, edhe i zgjidhin kokrat më të mira të gjdo, bilës, në kur kam qenë regjizor, e kam rejtë në këtë ministri, këtë gjë, ishe lëni shikë presidencë kinemas, edhe kinemaj e thashu një njana asajt garush dhe skurtunit, kjumshdi, që e merë atë gjalpin gjithë, për vete edhe në ajlen trupat pasaj këshu për e merë. Vazhdimisht herë mëseret nga trupa e Durrësit mërëshin aktorët më të mirë, dhe në Lutfiu, Vangjeli, Nikolini ka edhe e famë që kapitani, një rëllë shumë të bukurët, në gjënë Mirushi, Gulliemi, Ali Bega, Kadri Piro, gjithë aktivizoshin përveç se aktorët të teatrit edhe aktorët Todor Thanasi, Todor Rupi, të gjithë përthujse. Dënika Barçi çik më pak nuk pati, domethënë nuk i heci fati se duhet, po ishte aktore jashtëzakonisht e mirë, Filika Dimo, Filika Ujkaj, aktore që u aktivizuan nëpër filma. Domthonë kishin atë preferencën e vet, domthonë kishin atë, po them mund të elitën e vet, ajkën e vet, që në rastin e kinemas hyshin në
në elitën e aktorëve të Shqipërisë, domthonë, kur duke u zgjedhur nga kino studio, kino studio dash pa dash bënte një lloj klasifikimi shkon me. Merrte më të mirët. Patjetër, po. Dhe bënte kjo është, domthonë kjo e kanë kjo historia e teatrit tonë. Në atë kohë ju keni qenë shumë miri, zoti Lutfi, dhe besoj unë që i keni veçuar disa kujtime në marrëdhënie që keni pasur me kolegët tuaj, me aktorët, pse jo dhe me regjisorët, apo ndonjë moment emocional që ju ka ngelur në mendje që mund ta ndajmë edhe me publikun, cili mund të ketë qenë. Për secilin nga ato të parët, unë kam një konsiderat të shkallës superore. Për vetë faktin që, si të thua, unë ishe edhe i privilegjuar, ishe me i riu. Diferencë nuk e këshim të madhe, po unë ishe 16, a ishe 22, 23. Ajo mosh, ndjeta i me i vogli. Po, konsideratat e mija, si kanë qenë për vlerat, e atyre tëre janë edhe të shti që mu më mëngojnë për i vitesh, janë të gjithë të nderuar, të ndjerë, të respektuar, edhe unë do t'i majnë men me sukseset e tyre. Kur një nuk do më shkoj menja, se edhe faktikisht nuk i shaf si jam vetëm në shkallin e moshës, të moshës tret, që i thonë, në dhe ishe, u jam ke moshë 4, nuk dhja ka, s'ka, moshë 4. Tret, nështë që ke 4, jo, po, pa themi, ato, muhojnë prej vitësh. Unë në ndjej vetëmin, jo për të plëcu këte, po, se kam nevoj, shkoj ke vera, regullisht. Vera është një ndër, sepse Vera edhe Lutfiu janë dy aktorët e vetëm që kanë ngel nga gjitha e trupa e parë. Edhe nga Vera, lejke unë kam nevoj, për edhe jo, pa më shkojmë mërë në një jave, unë jam veshtë, të veti, nuk jam si gjdo ditë, si kam qenë djemën t'jem sot. Edhe ajo nuk do me ditë, e kap telefonin, gjithë, edhe të ku e më vla, më ke harru fare, motër, më... Ka nevoj dhe jo, ka nevoj dhe jo. Onë pak nga vetja, që du të shkoj me pa, për shumë nga jo, që edhe jo. Ka një histori shumë të vogër, të bukur, që të për të lidhë ato, do më në dy kufite e jetës artistike, një vit, mas sezonit të Verës, Luti dhe Vangjeli kanë qenë që flitë të detit, edhe dhe shti, do më. Po, vishë ma shi në zirën, i këlloj të bërin turne në Korç, do në shtetor në Korç. Po, vapa ishte akoma, vazhdonte. Dhe këto si dursak, me pantalon të shkurtra, shkun në turne. Se ishin që ta Luti, 16, 17, këllam me qërë në tri, dhe korçarët, edhe korçarkat, ja djalka me shalka. Do mënë, nga djalka me shalka të shio shkuj Luti me flok të bardo a fare. Do mënë, kjo është ajo... Po, mosha, pa tjeder, keni qeni rri që keni ardhë në sotë dhe i në vëri vjetër. Po, bërë periud e madhe, shumë për edhe shumë e gjatë, shumë e gjatë, shumë e gjatë. Ju zotja gjithë mund veçoni nga gjithë kjo periud e bukur artistike që keni kaluar bashkë. Diqa, mase edhe si mesaj, do mënë, se kam përshtypin si kur ka ndryshu një që kjo raporti me teatrin. Teatri me gjithmen për ne, dhe pra to që luajnë e punojnë tani teatrin, po është me gjithmen një magji, është një mrekulli, teatri nuk ka gjë më të bukur. Edhe unë vetë kur du të klasifikoj me këto artet e tjera, them se është me i fuqishmi sepse është arti që gënjen më pak. Ka njëri unë kjendër, gjithë tjera të janë figura, piktura, muzika, është abstergume, kudion e gjënët e tjera. Kurse teatri ka njëri unë dhe është me gjithmen gjë shumë e bukur. Unë maj men, këta shti, nuk e di si sa është koncentrata këtu në të rive, të ashtë si e kanë këtu, po maj men njëherë, kur punoni me këtu një spaj vogli, në dha një ditë pushimaj, edhe dolem që tisim, bërë një pushim, kemi punu shumë bukur me të këtu një spaj vogli, se arroj kur, dhe ka qene para herë një jetën tonë, që duke dalë gjiro, unë takova Kadriun edhe atë Dënika Barqin. Kishim të tre rolet kërësore ka qfaqe, po dilim gjiro, u takum rasisht diku këtu ke ma, po ja aty, ku përshkon gjiro, po di gjiro, a këthejmë në teatri, fusim një kërdim që asaj të skenës, nuk nëdhë kur kjo, asiherë, po ishte
kriju ajo atmosfera e punës, ajo dëshuria, në zi prisnim të vinte dita tjetër, mund ka bo shumë më shtepe e majnë, këka mund këtë nodhë në vitit 68, 69, diçka këshu, atëherë është dhënë ajo premiera saj, ne ishim gjira dhe nga gjira u futëm në teatër për të bërë prova, për të kujtu, për të përsëritur një skenë që kishim të përbashkët gjithë bashkë. Është gjë shumë e veçantë, megjithmonë shumë e veçantë. Për të mbështet Gjigjin ose sigurisht ati i takon ta formuloj kaq bukur këtë magjia e teatrit që është teatri. Unë nuk pa them kjo apo ajo. Po pyetje më është bë. Ku ke qef më tepër? Teatrin apo kinemanë? Unë kam thënë tekstualisht. Pa çka se filmi të bën më të njohur edhe më të kamur, unë e dashuroj teatrin. Pse? Për magjinë që ka ai, për ndjesh ti. Nërsa kinemaja, që tha ku ka shumë mjete. Patjetër. Ka shumë mjete. Atë që nuk e plotësoj unë dot regjizorit të kinemas për një moment në vrik, ai ja afron kamerën, edhe nuk e merr portretin tem, po merr një damar këtu, edhe bam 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 pulsi këtu, edhe kjo është në vrik hapi rrugën. Po teatër je ti. Je ti. Direkt. Me fjalën. Është vërtet. Që nuk është ma e aty që e ka shkruajtur, po del nga goja jote. Ai që të shef, thot, ky personazh tha kështu, ky veproi kështu. Kështu që ajo fjala që i tha ky teatri është magji, është me vërtet. Unë kam edhe një thënie shumë të bukur kur më doli e drejta e studimit për aktor, me konkurs, që ka qenë nga fakultetet e pakta atëherë që bëhesh me konkurs. Shkolla për aktor. Shkolla për aktor ka qenë fillimisht ashtu quhet. Po. Gjëja e parë që kam thënë, masi më thanë që ke fituar, thash sa qef, do hyn teatr pa bilet. Do më ka shumë e dojshë të hati, do të ke mundësi të hynë të atër kur të du, do të fitove drejtën e shkollës. Shumë e bukur. Sot e Lutfi, nëse sigurisht do t'ju ofroj një rol në të atër, edhe në ditët e sotme, pasi puna është aktiva atje, nuk ka të ndalur, le themi, do preferoje, të vazhdoje të aktroje në skenë? E para është që se me bërë këtë pytje, pej, se kur unë u stepa, po me një marveshë, me një... Me shumë dëshamë mirësi ju e bërë, sepse duha të di planet e juaja në lidhje me artë, në bashkëtimësi. Jo, unë e kuptoj e bërë për... E kuptoj dhe unë. Po, jo këndit, që vepre ashtë, që personajë ashtë, jo se zbëna i personajë, po a jam unë gjendit a luaj, që mas tërpravim, se unë e kam vëllë, unë dhe lujnë, më tepër, për të kontribuën, sa do pak teatrit, që me bëni kaqë sa jam, emni që më ka dhanë teatri, jetën që i kam bë, jetën e kam pas shumë të mbushur me punë, edhe atëherë kur nuk isha rol, që s'ka qenë e jere mundur, unë kam qenë, mduket, i mushur plot, se një ditë të të vi, se unë do pasërojmë, se diktet, gjdo njarje, gjdo... Po, pa teatrin, unë kam thënë në një intervist, fundi të më gjej, jam pasërnant, mas jo detit, mas notimit në det, fundi të më gjej, o në det duke notuar, ose në teatr duke lujtur. Fundi do vi, po jo kështu, në punë. Nuk mund të ashtë këpu si do shpirtin tuaj, pa... E, mirë, se kuptoj. Pa pasionin. Unë do të japë një mesajë, se cilje din vetë për këto brezineri, se tha Gjigji më nga smojë, kjo bërthama që është në Durrës, është me aktorë shumë të mirë, me këto të rritë, i themë, keni jetë tre kam shkallë të njëtu, nuk e keni fillu në iqë, në shesh. Nga zero, po. Keni jetë tre, katër kam shkallë. Zori është
në shkallët, në njitje, fillimi është I vështirë, po ju vetëm hapin. Po hapin vetë nga ju, ato janë. Kishë më thanë që ato kanë ambicje, pasionin e kanë, mu vjen mirë që edhe drejtori ka vite që është. Bashkim Hoxha, apo jo? Bashkim Hoxha, duke se ju ka jetë, thotë trupët të adhër. Që kuptimi ka trup pa kokë? Të shi u ka vu koka, të shi ka jetë teatri I jonë kokën e vetë. A I... Vërtet? I ka... Po, shumë e vërtet. Ka dramaturg. Specialist. Regjizor. Shkrimtar. Nuk për gazetar. Njëri me kam tokë, me shije shumë të holla. Shumë që është vetë. Edhe, e nuk të në vetja, I kërkon, je punën, I kërkon cilësin. Për ne, unë jam edhe shumë I bindur që ato qunat me kërkesën, me drejtimin, me rrëzurën që nuk është vetëm je, do të futën se do ego se zbën. Është vërtet. Do ego, pa arti, pa këtë, nuk këtë, se e curia tjetërit nuk është ego, po mështë që je u I ndenjur. Është vërtet, në fakt donë shpirt, se cila punë. Jo, dhe bëjë gjithi këte, po punë që duhet bëjë. Po, ata kanë këtë ngacmim të mrendshëm si thosh. Ato janë për fatkat regjizora, unë punoj her pas here atje. Në teatr nuk jam domethënë I përhershëm, po ato me distyrë domethënë kanë gjetë atë mekanizmin e lëvizjes me gjithmen. Bëjnë janë katër regjizora, të cilët mundon për veten e vetë për teatr njëkohësisht. Po është një lloj një mekanizmi që I vën lëvizje vazhdimisht. Ato shi ka filluar bëhet gati Driada, po nxjerr shfaqjen ai Çuli, do të vi me siguri kjo Andja, do shkojun me një shfaqje tjetër. Kështu që ka qenë shumë I vështirë problemi I kryesorit teatrove ka qenë repertori me gjithë pjesën. Atëherë kisha edhe kërkesën ideologjike, po edhe pjesa do gjetë si sa luti me mbas të trupës që ke. Nuk mund të marrësh vesh Hamletin kur s'ke Hamlet për shembull, po e them, apo tjera me radhë. Këtë rallë, këto djemët dhe vajzat, që janë për fat edhe djemët dhe vajzat ato regjizurës, e kanë zgjidhur shumë bukur këtë problem, të repertorin, mendoj një secili vetë, kanë ambicie, për shumë, atë e takoj, kam gjetë këtë pjesë, kam përkthyer ajo për fat dinë edhe 2-3 gjutë huja, interesohet, ka kështu, kjo e ven vazhdimisht në lëvizje të teatrit dhe kjo është një shpresë shumë e madhe për mendimin tim. Është shumë shpresë gjallërimi këto çuna këto goca të reja që janë ato që punojnë. Punojnë tash për rezultatin do të kemi kohë me gjithmend të bëjmë edhe në një ashtu në një kritikë në vërtetë po kjo është normale fare në jetën e artistike të secilit. Po ato po punojnë, kjo është shumë e rëndësishme. Puna nuk lën kurrë mbar do të ketë me siguri do të ketë do japë rezultatet e veta, siç edhe I ka thënë se kanë dobë, kanë bërë çfarë të bukura me gjithmend. Është po them mund të çfarë ajo seancë e arzakonshme e Driadës, apo 14 vjeç dhëndre e këtij të pasdekës e këtij të Henri Çulit, shumë shfaqje e bukur që luajtin rolet e vajzave kështu. E tjera kështu nga këto shfaqje shumë të bukura që I kanë dhënë ato frutët e vet. Është vërtet. Normal. Dhe me që jemi këtu në ditët e sotme në fakt dhe jemi duke folur pak a shumë për historikun e teatrit Durrësit, zoti Bashkim Hoxha, drejtori I aktual I teatrit, ka dhënë një intervistë për Radio Televizionin Adrianet, ku nënvizon faktin e aktivizimit me pasion shumë të madh të trupës që ai udhëheq, por nënvizon edhe atë që ka mungesë fondesh, ka mungesë, si thua, subvencionimi si për trupën aktorët e të tjerë dhe kërkon vëmendje nga ana e pushtetit, qoftë qendror, qoftë edhe lokal, që t'i jepet një mundësi riaktivizimi për sa I takon në pjesës së fondeve, sepse vetëm pasioni nuk do të mjaftonte për ta rigjalluruar jetën artistike dhe kulturore të qytetit. Ta ndjejmë këtë intervistë dhe rikthehemi sërish në studio me dy të ftuarit tanë shumë të nderuar. Kemi fatin që trashëgojmë një emër të nderuar në teatrin ton, Teatri Aleksandër Mojsiu I qytetit të Durrësit, gjithnjë ka qenë në pararoj të teatrit kombëtar, të teatrit shqiptar. Ka qenë një kast regjizorësh, aktorësh, dramaturgësh, teknikësh, të cilët janë përballur me sfida shumë të vështira artistike dhe kanë dalë fituese prej saj. Në qoftë se ne do të përmendim disa prej atyri që kanë themeluar këtë teatr 61 vjet më parë, si Nikolin Gjoja, Vangel Heba, Teodor Rupi, Semja Ishmi, e të tjerë,
do të ka dhe mjaft emra të tjerë që të jemi të sakt, nuk është se po bëjmë një paradë tani të gjithëve, por i përmenda disa emra vetëm për të kujtuar se në çfarë lartësish e ka filluar punën ky teatr. Ky teatr ka filluar nga pasioni. Të gjithë këta kanë qenë diletant, amator, shumica e tyre, dhe ka qenë vetëm pasioni për teatrin që e çoi teatrin Aleksandër Mojsiu në nivele shumë të larta profesionale. Sigurisht, në 61 vjet ka ulje ngritjet e veta ky teatr, ka pasur suksese, ka pasur dhe periudat kur pak a shumë, veçanërisht pas viteve 90, kur ky teatr u minimizua, ka patur tendenca për ta shkrir, ka patur tendenca për ta kthyer sallën e teatrit në një kinema, por fatmirësisht përsëri nga pasioni i trupës së re të teatrit, mund të them, në trupën e re fusë edhe ata të cilët janë trashëguar nga kjo histori 60 vjeçare, ky teatr ka njohur një ringritje këto 3-4 vjetët e fundit dhe ka qenë një përballje shumë serioze me të gjithë teatrët e tjerë profesionistë në Shqipëri. Mund të them që ndihem jashtëzakonisht mirë sepse edhe tani 61 vjet më pas në këtë teatr, në trupën e këtij teatri gjen të njëjtin pasion që gjej 61 vjet më parë kur njerëzit krijonin një gjë të re. Tashmë ky pasion krijon një gjë shumë të konsoliduar dhe mund të them që ai emri i mirë i trashëguar Aleksandër Mojsiu i teatrit ton është tashmë një emër i merituar dhe për trupën aktuale të teatrit Aleksandër Mojsiu. Arti dhe kultura, dhe nëse shikojmë buxhetet qeveritare, zënë një vend të parëndësishëm buxhetet për artin dhe kulturën. Shpeshherë arti dhe kultura shikohet si një propagandë, shikohet në këtë aspekt dhe nuk shikohet edhe si një pjesë e një menaxhimi serioz që kërkon kjo pjesë e rëndësishme e jetës njerëzore. Ka një fjalë të urtë që thon francezët që arti bëhet me tepricat. Një shoqëri që përballet me probleme jashtëzakonisht të vështira ekonomike, sigurisht tepricat i ka shumë pakic dhe ne jemi të ndërgjegjshëm për këtë gjë. Por sidoqoftë, ka dhe një shprehje tjetër që thot nuk jetohet vetëm me bukë. Njerëzit duhet të jetojnë si njerëz, njerëzit duhet të edukohen, duhet të jetojnë me kulturën, duhet të jetojnë me artin, sepse kështu edhe pasurojnë jetën e tyre dhe jeta bëhet më fisnike. Teatri Aleksandër Mojsiu gjendet përballë sfidave artistike dhe përballë sfidave menaxheriale, të cilat më vjen mirë të them që ne po i përballojmë me sukses. Jemi i vetmi teatr që në vit ne bëjmë 3-4 premiera, në një kohë kur teatri kombëtar bën 2, dhe të mos harrojmë që teatri kombëtar ka një trup prej 32 aktorësh, ne kemi vetëm 11 aktorë. Të mos harrojmë që teatri kombëtar përveç pagesave të rrogave ka rreth 120 milion lekë të vjetra pagesa për të realizuar projektet dhe ne kemi 0 lekë pagesa për të realizuar projektet. Ne jemi rikthyer në studio të nderuar televizionistë, gjithmonë jemi duke folur për teatrin Aleksandër Mojsiu të Durrësit, ishte zoti Bashkim Hoxha, drejtori i këtij teatri, i cili nënvizoi faktin e mungesës së fondeve pranë teatrit për të vënë në skenë projekte të cilat tashmë janë në letër dhe që në fakt duhet të jetëzohen. Zoti Haxhi, mendoni se mjafton vetëm dëshira e mirë dhe pasioni për të realizuar vepra të mira apo duhet edhe mbështetje financiare për hir të së vërtetës? Pa diskutim. Për mendimin tim, përveç asaj që thash nga ana emocionale, teatri është një magji, një mrekulli, një gjë. Teatri është dhe luks për një qytet, temë të qartë. Dhe nuk bëhet shumë vetëm me dëshira. Ka nevojë për një ndim. Unë kam vure që aty tek ne, edhe kjo ka sjell biles edhe një çik për mendimin tim, një lloj ulje të nivelit paktën anës figurative të shfaqjeve tona. I bëhen me gjëra shumë të vogla, shumë pakta, por teatri ka nevojë për gjithë, edhe për dekor. Po në emër të asaj që s'kemi lek, s'kemi mundësi, bëhen ca dekore thjeshta, shumë konvencionale, se gjithë jemi për teatrin konvencional, teatri do të punojë me sa më thjeshtë, sa më bukur, po jo deri në këtë farfeje. Kjo bëhet thjesht se nuk ka të ardhmen. Unë jam vetë regjisor, po vazhdoj të punoj, jo se jam emërom domethënë. Po punojmë akoma me estradën. Më ka qelluar, kemi disa vite që nuk marrim lek për të bërë një shfaqje estrade. Nuk në japin, por drejtë e mori.
Me si do vëhet? Duhet është e nevojshme, nuk kërkojmë luks, nuk kërkojmë gjëra të tepërta. Duhet planifikohet një buxhet i përshtatshëm ose dëgjojmë kolegë të tjerë që na thonë për shembull në Fier, në Korçë, unë i kam qenë në Korçë, ai kryetari i Korçës i kisha akorduar se drejtoreshës së Korçës, ajo vetëm ka thënë një shifër që s'do të hyjë domethënë. Në buxhet, një shifër konsiderueshme, me cilën ne mbotë shfaqje. Po kështu është një tjetër atje në Fier që e bën këtë punë. E tjerë nuk e di poshtë lart. Kurse ne në këtë rast na vjen keq, por nuk na sigurisht na shohin, nuk na shohin shumë, nuk na hedhin sy domoshta. Nuk jepet vëmendje. Nuk jepet vëmendje. Po zoti vetë. Unë nuk kam që them. Edhe po thash, dhe nuk di kush e ka që ta bindë dunat e, që thëtë që duhet të japi fonde për lëvizjen e artit. Pse? Derisa ne themi është ushqim shpirtëror. Si ma? Lutim, të ndihmoj edhe atë ushqim, jo, një argument. Çoj deri në fund, se varet ku e thua. Ja, po mirë, ma mirë se në televizor nuk kemi ku e themi, nuk. Amplifikimi më i madh, zëri më i fortë se sa këtu nuk ka, nuk ka zgjuar më direkt në televizor. Më duket sigur të thosh në një vend ku është pa e zhem. Ku çfarë parë ti? Unë të kërkoj llogari atit. Ktu. Pa vashur pse ka këtu më dia. Pa dhe kjo. Është domosdoshme. Të thash ushqimin, po është me të vërtet më përpara jo fizik, mendor. Aty hynë shplodhja dhe pasuri. Zjerë. Një kryetar bashkije këtu në Durrës, disa vite më përpara, do më pa vuktu kështu emrat dhe veçantë, shumë lexoti një ditë një rregullore të teatrave gjermane. Përveç teatrave profesionistë që subvencionoheshin nga shteti, edhe teatrat private subvencionoheshin nga shteti. Do të thonë privati mund të fuste një pjesë të vlerës që duhet për me vuajtë shfaqjen, kusurin e kompensonte shteti, sepse shteti është interesuar që njerëzit të shkojnë nëpër salla, të edukohen, të argëtohen, të shlodhen, të mos rrinë rrugëve. Kështu që ai përveç se e lën privat, por edhe ndihmon dhe privatin e ndihmon shteti. Le ato profesionistët që janë që ndihmon shteti. Onë është një nevojë më vërtet, është një soi, e kam thënë se duket sikur kresim banal. Çfarë fiton shteti nga ato stolat që vënë park? Se thon teatri i pa ashtu, pa rendiment, pa eficiencë. Çfarë fiton shteti nga stolat që vënë park? Nga ndriçimi, nuk fiton asgjë, po është janë nevojat njerëzve. Kështu që edhe teatri është nevojë njerëzve, do ta nevojë se të bën mirë ty. Pse do rrish bësh mbledhje ku diun konferenca shtypje ne këni, jo rrini u sigur, futi njerëzit në teatr, mësojnë, edukojnë. Merë mendime, e thashë në fillim fare, aty konsultohen me njerëzit më të menqër të botës, dramaturgët, veprat, merën me shembujt më të bukur, që, se ato veprat nuk janë, banale, e rëndonë, janë gjëra të veçantë, janë gjëra të veçantë që tërkasin, godasin, militojnë, i bën shumë mirë njeriu. Pra njeriu ka nevojë për teatrin, nëse vetë që pse u bë teatri profesionist. Ne po të kujtoj këtu kanë plot lëvizje amatore të tjera që thatë ju me radhë, derisa erdhi në këtë pikë teatri profesionist. Pra erdhi si një nevojë, si një aspirat e këtij populli, këtij qyteti. Është teatri është një nevojë domosdoshme, tash ka lidhë një ide sikur do të trajtohet ndryshe, nuk e di. Se si mund të jetë? Mase mund nëse jemi qytetarë dhe ne gjithë dhe kuptojmë këtë gjendje jo fort komode të vendit tonë, në qofë se bëhet fjalë për një rujtje, rrudhje të këto shpenzimeve, në qofë se janë 20 teatro, atë 5 mojët sa janë, të bëhen 7. Kriqet gjysme të teatro, ato që duket, kanë pa, që nuk e përbalojnë do të, nuk e majnë do të jetër në teatrore, kriqet ato. Po jo të prishisht gjithë teatro, nuk këtë ide kam, letë redaktuat fillimisht, pasaj me ko, me fuqizimin e se cilit qytetë se përfat, fani. Për fatë teatrët në varet nga qytetet, çdo qytet kur fuqizohet vetë, e ndërën e hapë se e mëllë vetë teatrën e vetë. Por të pakën me 5 teatrë është profesionista mund të ketë. Durësi mund të mulloj për shumë, për zemë këtë 3-4 qytetet të rëndësishme, Shkodra, 4-5 tjerë, edhe me ratë, aja premier që hipët në durët, hipët dhe këtu dhe të edhe atje, dhe fuqizohet e plëcohet, furnizohet i gjithë Shqipëria me 5 teatrë. Po teatrë duhet të ekzistoj për mendimin tim, si profesionist. Se ideja është që do ekzistojë teatri, po me projekte, domethënë aktorët do dalin në rrugë, do vi projekti, do vi regjizori, do thotë këti, ti hajde, ti rri prit atje. Kjo nuk më duket fort e përshtatshme për mendimin tim. Asa jam gabim, ato që e kanë menduar mund të jenë thellu më shumë, din më shumë, argumentu më shumë, po unë kështu gjykoj.
Kjo është mendimi. Ndërkohë zotë Lutfi, të ardhmën e teatrit si e shohë në këndvështrimin tuaj? Unë mas kësaj që tha Gjigji, sikur përkohësisht nuk di sa do shkoj. Domethënë kjo mund të vë një pauzë. Inshallah nuk është shumë e gjatë, po vetëm se ato që marrin këto vendime din më shumë tu nis nga ekonomia për përballimin e kësaj. Po, kështë me thanë që Durësit nuk i takon të mohoj qenën e teatrit të pas dëshpitar amfiteatrin kolosal i shekëve të shkuar që ka pas njerëzit të arru parët 2000 vjetës e s'ka të shtimë pas 2000 vjetës. Kështë që, do më dhenë, jo ku do mund bëhet një reform e minjershme kësë i cili. Ajo precizioni që boni Gjigji jo të gjithë në një kohë, po shikohet me jetën e gjallë, le sa i inkason. Po. Aq pak, me aq pak të rregull janë, po edhe ti duhet t'japësh diçka. Ne nuk na lejohet. Ne s'kemi ku ta ngrejmë zanin, këty më i vajz do ta ngrejmë zanin. Kjo do të vjen mirë. Jo dritare, po fuqimisht të mbështeshim bashkimin. Po. Si problematik që e ka ai. Është e vërtetë. Është e vërtetë. Ndërkohë, cilat janë planet më të afërta për zotin Haxhi Rama? Do të sillni ndonjë shfaqje në skenën e teatrit Aleksandër Mosiu? Ja, tani prapë kjo. Për temë që përsa trajtojmë. Me emocionalitet tek pasioni juaj. Duan pak lek, edhe kam qef të vej një premier, bile se kam piketu komplete, kam shumë gati, kam shumë një koktej në piano bar, titullohet. Janë një barist, një përgjegjësi lokalit edhe një pianiste, që do vizitoj me Andjen, se Andja ka punuar për piano, dhe, si thosh, ngjarja zhvillohet në një bar, në piano bar aty, vinë njerëz të ndryshëm, probleme të ndryshme. Kjo do të shfaqja e stratës, biles kërkohet që të bëhet një koktej edhe do ta organizojnë këto, ky lokali. Kjo është premiera e stratës me këtë formë, veshur në këtë formë. Kam qejf shumë, kam mend pastaj të bëj edhe një triptik me tre komedi me një akt për korrupsionin, edhe planet mase. I qikë më vonë, kam qef, kam vite që e majnë kohë, kam një 10 vjetë, po, pa diskutim, një komedi boti me verë, që i kam planë shumë për t'i bërë. Po, du të filloj me këte erë, kam shumë qef t'i filloj me këte. Po. Fanë. Me këte qfaqen, me këte kam t'ashti shpejtë. Tu tjera t'janë... Duke shpresuar sigurisht që t'i gjeni edhe sponsorët, mbështetësit financiar që t'i va realizojnë, apo jo? Kjo është ideja. Këte kam, bërmen t'ashti për t'ashti. Po, po, shumë bukur. Zoti Lutfi Hoxha, unë të falenderoj për gjithë shka thamë në studin e radio televizionit Adrianet në këte emision dyra, i cili ka pasur nderin kënajsin, po kështu ju shpre dhe mirë njohjen për prezencën tuaj dhe për gjithë shka thamë edhe për teleshikuesin që pa dyshim ju dashuron, ju adhuron si aktori më i vjetër i këti qyteti. Jeni pa fjalë në këto raste, sigurisht aktori shpre shumë qka me gjithë shka tjetër, vedhe në fjalë do shta jo. Ka një të mirë televizionin, pa të shumë pa thëmë në fund, po që se nuk janë ato fjalet që thejet i dëshërushëm, shko ke pulti edhe fike. Unë besoj se janë shumë të adhuruesit, si të moshës që i përkisni, ashtu dhe brezave të rinjë, që pa dyshim ju njohin dhe ju respektojnë figurat të tila, ka që të mba. Faleminderit. Zoti Haxhi, edhe unë ju falenderoj gjithashtu për prezencën tuaj në radio televizionin tonë, ishte vërtet kënaqësi që bashkë biseduam, tham gjithë shka në lidhje me pasion që u lidhë me artin dhe kulturën. Po thuajse, por ngritëm edhe ato problematika të duhura që lidhin jetën e teatrit me jetën zhvillimore të qytetit. Ishte vërtet kënaqësi. Ju falenderit si gjerë, falenderit edhe për ne si persona, po edhe falenderit që si do qoftë ngrini një zë për teatrin. Patjetër. Ky është qëllimi. Durësi ju një, durësi ju do, durësi ju respekton dhe gjithmonë do jetë mirë njohës për gjithë shka i keni dhënë në fushën e artit dhe kulturës dhe kjo është ajo që vlen dhe është më rëndësishme dhe derën televizionit tonë e keni gjithmonë të hapur dhe në dispozicionin tuaj për gjithë shka. Faleminderit. Zonja dhe zotrinë të nderuar, ne kemi ardhur në fund të emisionit dyra, ku bashkë biseduam me dy figurat të ndritura dhe të shquara të qytetit të Durësit, me dy mjeshtra të mëdhenj të artit dhe kulturës, me zotin Lutfi Hoxha, aktorin e shquar dhe të mirënjohur, dhe me zotin Haxhi Rama,
regjizorin shumë të shjuar dhe libretistin, po kështu edhe artistin e këtij qyteti. Faleminderit që edhe këtë të hënë mbrëma preferua të ndanit me ne, minuta kofshim në emisionet të tjera.